Përshëndetje nga Gjirokastra, po bëhet gati. Në fakt, Gjirokastra ka kohë që është gjithmonë gati. Nuk kam parë qytet më të organizuar, gjithçka në vendin e duhur, të gjithë njerëzit në pritje të turistëve. Nuk e di pse, nuk e di si, di që ky është qyteti që ma ka ënda të vi. Por sot nuk jam për ushqimet e Gjirokastrës, për kaldrëmet e Gjirokastrës, për atë sheshin e madh atje që po bëhet gati dhe më duket se do inaugurohet nga Qilim Festivali. Sot jam për katakombet, sot jam për tunelet e luftës së ftohtë. Katakombet e Gjirokastrës është emri i këtij emisioni dhe pas pak do hyj tek tunelet e luftës së ftohtë. Nuk e di nëse e dini një kuriozitet që një nga muzeumet më të vizituara në Gjirokastër është pikërisht ky ku unë do hyj tani. Është shumë interesant, është një tunel i ndërtuar, i përfunduar në 1987 për strehimin e qytetarëve nga bombardimi atomik, i hapur në 2014, i grabitur, kuptohet dieta o fraza, i grabitur në 87-ën, por i rihapur, i pastruar, i kthyer në muzeum në 2014. Po gjithsesi, jo shumë në vëmendjen e turistëve, domethënë dije që ishte. Të gjithë ju bën përshtypje që 2 vitet e fundit, ky tunel ka qenë nga më të vizituarit. Okej, vërteta është edhe që 2 vitet e fundit ka qenë të jashtëzakonshëm, 2 vitet e fundit kanë pasur turist pafund. Dhe ky ka qenë një nga pikat më të rëndësishme, më tërheqëse në Gjirokastër, ky tunel ku do shkojmë tani. Ka shumë vizitorë përveç shumë turistëve që ka Gjirokastra, është edhe sepse rikthimi i luftës ka bërë që njerëzit të duan të dinë për luftën që e kemi kaluar 80 vjet më parë. Ata duan të dinë si ishte koha e luftës në Shqipëri dhe si ishte më pas lufta e ftohtë në Shqipëri. Takova para pak disa vizitorë që nuk ta pret mendja çfarë grupi ishte i lezetshëm, 2 vajza braziliane, 2 veta nga Dubai, një djalë nga Meksika, të gjithë të interesuar të shikonin këtë tunel. Dhe të gjitha dinin historinë. E dinin më shumë se unë. Kjo është jashtëzakonshme. Fakti se si në Shqipëri ne nuk kemi interes shumë për muzeume të këtij lloji dhe praktikisht nuk e merr vëmendjen nga shqiptarët ky muzeum, e merr vëmendjen qafe pazarit apo qifqit e tjera, ndërsa ata e kishin targetuar ku do vinin, këtu, në këtë muzeum ku do vemi bashkë tani. Dhe në fakt kjo është arsyeja e këtij emisioni, unë kam dëshirë ta orientoj në një farë mënyre dëgjuesin dhe shikuesin e Shqip dhe emisionin kushtuar turizmit tek disa pika veçanta për të promovuar, për të treguar për turistët shqiptar. Katakombet e Gjirokastrës. Me këtë e nisim. Kjo është dera e tunelit. E re apo e vjetër është? E vjetër, do të themi sa. Kjo është dera e tunelit që do më tregoj Orsi Sinani, një kujt fantastike e katakombeve. Ky quhet sot tuneli i luftës së ftohtë. Ka filluar Unë do të kaloj vend për vend. Për shembull këtu çfarë është? Kjo ishte filtri i parë i ajrit. Në rast filtri i ajrit. Për shkak se ky ishte tunel antiatomik dhe shërbente këto ishin për të filtruar ajrin në rast ndonjë radiacioni të mundshëm. Ky ishte i pari, për sa ishte një dhomë dekontaminimi. Po kjo derë? Wow. Dera e parë ishte gjithmonë domethënë vetëm me Nëse lëvizin do të jo, tani faktikisht dera e parë shërbente gjithmonë për të mbrojtur, qoftë në sulmi nuklear. Kjo është komplet e bërë me beton të hekur. Beton të hekur. Ishte gjithmonë domethënë kjo ishte dera e parë që mund të themi që ishte për të mbrojtur qoftë nga sulmi nuklear ose nga ndonjë pushtim i mundshëm. Mund ta themi në këtë. Kjo derë nuk lëvizet. Si kjo lëvizur jo? Nuk kjo ka ngelur më saktë. Ka ngelur kështu. Që pas 91-shit e deri më sot ka ngelur gjithmonë e tillë. Atëherë edhe kjo ishte dhoma e dekontaminimit. Ky ishte për të vajtur brenda një rast të sulmit siç thash gjithmonë. A dhe kjo si derë duket e pahapur. Jo, kjo është hapet më saktë vetëm sepse janë kapdat për momentin këtu. Ishte një sillon tjetër brenda. Sillon tjetër brenda. E mbyllur në këtë mënyrë, me këtë lloj dere. Dhe dukej më shumë si dhomë sekrete. Sekrete, kështu që kush e di nami kur u hap kjo. Unë as unë vetë nuk e kam ditur, domethënë sepse përse shërbente kjo dhomë në fillim. Se më duket domethënë sigurisht që të gjitha daljet ose sepse në tunel janë 4 hyrje ose dalje.
Edhe mendoja domethënë që të gjitha kishin 4 byrë të veçanta domethënë për t'i mbrojtur ata dhe mendova se kjo ishte një nga ato. Por me kalimin e kohës domethënë gjithmonë ku për shkak se edhe historia siç e kishte domethënë që ishte një dhomë dekontaminimi, ne zbulova që ishte kjo dhoma këtu. Ama shikoni se janë të gjitha dyert. Po ishte kasaforta. Kasaforta, shi. Bëra e forta. Këto besoj se në atë periudhë duhet të ishin diku tek 2 ose 3 veta të pakun tek këto dyert. Nuk shërbeu asnjëherë domethënë për të mbrojtur ose për atë çfarë u planifikuar në fillim. Thjesht pasi u hap shërbeu për një farë kohë domethënë qoftë nga ushtarët dhe qoftë nga njerëzit që ishin këtu. A kishte njerëz që e mbronin? Po, kuptohet. Doin ta mbronin ashtu. Kush është përthyen këtë vend? Kur e bollën? Kur e Më sakt viti tamam nuk di, po pas 91-shit me dohet kur ndryshoi sistemi, besoj më së shumti mund ka qenë periudha 97, sepse në këto tunele kishte gjithmonë më së shumti mbanin armë. Në atë periudhë mendohet që 97-ën erdhën. 97-ën i ka shpërthyer. Kjo që kanë vjelur këtu është gjithë çfarë që vjelin mbas Po. shkatrimit të 97-ës, si edhe këto që dikur. U prek në kjo? Po, s'ka problem. Jo. Mundet? Po, mundet. Ja. Si dikur. Tani si është aq çuditshme, u kujtuar më një herë. Se nuk është se përdoren më. Jo, kësa ka ndryshuar çdo gjë. Çdo gjë ka ndryshuar. Po kjo Këtu nuk e di. Ajo është qesh duke si këto vakancë gjithsesi. Dhe ndonjëherë kur shoh një muzeu do të thotë të rena duke gjitha pjesa. Po pse përdoren? Kjo ishte pjesa e ventilimit. Nga këtu shkonte ventilimi domethënë ajri, pasi filtrohej, kuptoj në rast të aty sulmi, shkonte në të 59 dhomat që përmban ky tunel. I kemi shohim gjithë atë. Dhomat që po shikojmë për momentin shërbenin si depo për të mbajtur ushqimet në atë periudhë, kuptohet pas 97-s. Ushqimi që ndodhej në këto dhoma ishte ushqimi konservuar, cilin kuptohet ai ushqim mund të rezistonte më shumë se 6 muaj këtu. Mund të mbajnë dhe medikamente dhe armët. Turni të ushqimit, kjo është si tip dhoma frigoriferike. Po. Dhe ndaj dhe Ndihet në fakt që janë shumë të ftohta se janë. Po çfarë ka kjo që e bën më të ftohtë? nuk e di sepse si funksionon dhe tamam që e ruanin temperaturën, pasi ishte edhe temperatura e tokës këtu, që është gjithmonë 16 gradë. 16 gradë është. 16 gradë, nuk ndryshon. Gjithmonë është 16 gradë temperatura. Qoftë edhe në dimër këtu ndihet i ngrohtë në dimër më saktë. Nuk është është. Jo, nuk ftohet. Më thonë në dimër dhe në verë, këtu është 16 gradë. 16 gradë. Këtu është një pjesë, mund ta themi, e shkatruar në ato vite, por mund të shikojmë se si ishte ndërtuar ky tunel. Pjesa e poshtme ishte më së shumti për të ruajtur ata në rast të radiacionit ose të shirave që mund të binin këtu brenda. Pjesa e lartme ishte më shumë beton dhe hekur, ishte kuptohet për t'i mbrojtur në rastin e një shkarje dheu ose në diçka të tillë që mund të prishte tunelin. Dhe distanca në mes mendoj se mund të ishte për pjesën e ajrit, domethënë ose për temperaturën që mund ta ruante këtu brenda. Sa vjet u desh për ta ndërtuar? Më shumë se 10 vjet. Për shkak se në fillim të vitit të 70 mendoj që ka filluar ndërtimet, dhe në 87 në ditë domethënë se vit që ka mbaruar. Sirena. Po. Sirena e ka lasë. Po, kjo informonte... I bie kësaj, nëse ka një alarm, i bie kësaj sirene. Çfarë do të gjejë? Komitetit partisë. Po, të dyja domethënë funksionojnë në atë periudhë, po funksionuan më së shumti pasi të gjithë e dimë që lufta nuk ndodhi asnjëherë. Funksionuan më së shumti për ushtarët ose për njerëzit vendos për të praktikuar në rast të një sulmi të tillë. Ka rënë një sirene, më në një apo është shumë e vogël? Kam qenë në 97-ën kam. A ti ke lindur në 97-ën, ti ke lindur kur shkatrua këtu. Kur shkatrua çdo gjë. Kështu që e shikoni, përveç atyre që ka lindur në 97-ën, këtu duhet të ketë edhe një që ka lindur në 79-ën, që ta tregoj. Do duhet vërtet që të kemi më shumë informacion jo vetëm për turistët, por edhe për vete, sepse ky është një prej vendeve që është kryer një atraksion të jashtëzakonshëm.
Ti më thënë që sa turist ka pasur që kur keni punën para një viti? Gati domethënë 6 muajt e fundit të vitit kishte diku tek 10.000 turistë. 10.000 turistë që kanë prerë biletën. Me bileta? Po, me bileta, sepse janë dhe të tjerët që mund jenë fëmijët. Fëmijët e pa bileta. Kështu që bie që ka më shumë, se patjetër janë shoqëruar nga fëmijë, të cilët vetëm në 6 muaj kanë ardhur në këtë vend. Dhe do të bëhen 100.000, do të bëhen 1 milion, do të shtohen sepse u mua bëri përshtypje që njerëzit që takuan kishin informacion dhe donin të vinin pikërisht të shikonin këtë. Aq më tepër që koha në cilën jetojmë është një kohë që rikthen kujtimet e së kaluarës. Kështu që ky vend ka nevojë të tregohet. Sa mirë që është pastruar dhe ka dalë në dritë, tani duhet treguar sa më shumë. Jo, ajo është e mbyllur. Mbyllur? Po. Si thë? Kjo është një prej daljeve. Po. 3 nga daljet ishin direkt që ndodheshin pas bashkisë. Kjo është një dalje. Po. Deri këtu. Dhe direkt në krah të bashkisë. Atëherë kjo është e re, është për ndriçimin. Po, kjo është për pjesën e ndriçimit këtu. Si ndriçohet e gjithë? Me dhanë pa, faktikisht ka linjat që kalojnë të gjitha dhomat, më saktë dhomat. Që janë për tani. Po, janë kuptohet pas 2004-s që është marrë përsëri tuneli në atë periudhë. Nga 97-a, siç thash, që u shkatrua deri në 2004 ishte i vizitueshëm në të gjithë banorët. Hynte kush donte. Hynte kush donte, tamam. Kurse Po, në dy hynin apo hynin për të marrë ndonjë gjë të kishte ngelur. më saktë më kanë thënë që hynin dhe fëmijë për të luajtur më së shumti brenda në atë periudhë. Sa është çuditshme. Kjo është një pasuri e tërë, ju e shikoni nga vizitorët. Do thënë, e gjitha ka të bëjë me sa arrin ta vlerësosh një gjë. Ta pastrosh, ta nxjerrësh në dritë dhe ta nxjerrësh pastaj në treg. Tashmë, ky muzeum është në treg, ka pafund njerëz. E vetmja gjë që kërkon ky muzeum është të tregohet. Prandaj kemi ardhur ta tregojmë. Jo, besoj se do ishte e mjaftueshme kjo mens për 200 persona, po na ky vend thjesht mund të mirë në ushqimin e që ishte përgatitur për shkak se ushqimi ishte i konservuar dhe mund të shkonin në dhomat e tyre të fjetjes që mund të hanin aty. Po ashtu kishte edhe një sistem ventilimi më shumë ishte për pjesë. Kjo ishte dhoma e gjeneratorit. Këtu kishin 2 gjeneratorë të cilat ishin përdorur nga Çekoslovakia në 68-ën për shkak se vendet komuniste në atë kohë ndihmonin njëra tjetrën. Ky që po shikojmë tani ishte prodhimi i Skodës, kuptohet që punonte vetëm me naftë. Kishin po ashtu në këtë dhomë dhe 3 depo për të mbajtur naftën brenda. Kuptohet kishin dhe depo nafte. Po, për të mbajtur pjesën e asaj. Kuptohet kishin dhe një, si mund ta them, lidhje tjetër me elektricitetin që vinte nga jashtë, por gjeneratori mund të fillonte punën në rast kuptohet të një lufte. Por fatkeqësisht si çdo gjë tjetër që ndodhi në atë periudhë për shkak se nuk është se njeriu interesonte pas atyre viteve shumë për këto pjesë. Fatkeqësisht një nga ata 2 gjeneratorë që ndodhej pikërisht në këtë pjesë është dukur. Mund të jetë shkatruar, mund të jetë soptuar, nuk di. Duhet di kur ishte. Kishin dhe një depo të ujit që mund ta shikojmë. Do ta shikojmë rrugës brenda në tunel. Kjo është pjesa e kuzhinës. Po kuptohet. Asgjë tjetër. Nuk se interesojnë pjesa e drurit atëre, po dhe këto fatkeqësisht janë prishur nga pjesa e lagështisë që ka tuneli. Kuptohet që nga Kjo ka qenë kështu. Po. Ka qenë tavolina, si po ishin tavolinat, po. Pjesa e menzës, mens. siç shkruhet edhe dera. Po, ishte Sa menzë. veta mbante ky vend? Për sa veta ishte planifikuar? Faktikisht tuneli ishte planifikuar për 200 veta. 200 veta. Po 200 veta do hanin në këtë vend? Jo, besoj se do ishte e mjaftueshme kjo mens për 200 persona, po na ky vend thjesht mund të mirë ushqimin e që ishte përgatitur për shkak se ushqimi ishte i konservuar dhe mund të shkonin në dhomat e tyre të fjetjes që mund të hanin aty. Po ashtu kishte edhe një sistem ventilimi më shumë ishte për pjesën e ngrohjes të ushqimit, por që edhe kjo nëse u përdor.
drita. Drita digjen her pas here më ta. Faktikisht e këto dhoma që siç e shikoni nuk është se ka Ndryshimi vjetër. Po. Këto dhoma për shkak se nuk po siç e shikoni nuk është se kanë objekte ose diçka, më së shumti për treguar, nuk është se i rregullohet ndryshimi këtu, për shkak se në lagosht tjetër. Po do të ca objekte, se ka nevojë për objekte ky vend. Me këto faktikisht Ata që i kanë marrë, në sjellin se nuk i duhen më. Po s'e kanë hedhur. Ata që i ka marrë besoj se ka kaluar shumë kohë, as vetë se di. Dhe kujt ja preu mendja që këto do duheshin një ditë. Kush e dinte që do hapej si nuk hidhet, gjithçka transformohet dhe përdoret dhe hidhet në treg. Arsim shëndetësi. Çfarë mund të kishte këtu për arsim? Këtu besoj se mund të kishte pjesë të librave ose çfarë do gjeje që mund të përdorej për pjesën e shkollës që mund në qoftë se do jetonin këtu brenda. Sepse ka shikoj që ti do rini një kohë të gjatë, një kohë të pakutizuar. Shiko, se ndonjëherë ne qeshim tani normale. Kuptohet se ka kaluar shumë gjëra, por problemi është që besoj të gjithë lexojmë në lajme për luftat që po ndodhin. Jo vetëm për luftën, por për faktin që të pasurit e kësaj bote kanë krijuar bunkere atomike për të mbrojtur nga sulmet të mundshme atomike. Janë duke vlerë tokë dhe duke krijuar një jetë në tokë. Kjo ka qenë e bërë në Shqipëri që në 87-ën. Me pak fjalë, bota nuk ndryshon, gjithmonë përgatitet për luftë. Lufta është e pashmangshme asnjëherë. Një Gjirokastër ja hubët, me pas keni. Kjo është posta e saj kohe. Po, post telekomunikacioni. Dhe i vetmi objekt që ka ngelur pas telegrafi. Më sakt, në këtë dhoma kishin çdo mjet që i nevojite për të komunikuar, kuptohet me të tjerët që ndodheshin në Tiranë, ose edhe, siç mund ta them, gjitonët që ishin këtu, siç mund të ishte edhe Italia, Greqia në atë periudhë, në rast se kuptohet gjithmonë ndodhte në një sulm. Gjithçka, komunikimi nuk u mbiste asnjëherë. Komunikimi ishte nuk është se ishte vetëm kjo dhomë, ishin edhe 3 të tjera. 3 të tjera. Po. E bukur. Domethënë, arsim shëndetësi, kuadër, prokurori nga 1, komunikimi 4. E kuptoni besoj rëndësinë e komunikimit. Pa komunikim nuk ishte asgjë. S'ka asgjë, s'ka pasës do ketë. Ikëm nga PTT-t dhe po shkojmë te ku jemi këtu? Këtu jemi tek tualetet. Tualetet. Do me thënë në një vend që do rinin 200 vetë, ka ndërtuar vetëm 3. 3 tualete. 3 tualete. Allah turka. Kuptohet kishin dhe dushe në atë periudhë, në këto tualete. Kjo ishte dhoma e dytë e ventilimit. Ashtë dhoma e ventilimit, në gjithçka ndërtuar ventilimin. E shikojmë pak të ventilimin? Si thash, kjo ishte tunel antiatomik që kuptohet ventilimi ishte kryesori. Kryesori. Se dhe të gjitha hyrjet, të 4 hyrjet ose dalit kishin sistemet e veta domethënë të filtrimit. Kishin 4 domat dekontaminimi dhe filtrin e parë që nga vinte ajri. Kjo është mbyllur pas e hapsi muze. Po, në Afrika dhe në një nuk është e ma e tjerë. Atëre, kjo ishte një nga 4 hyrjet ose daljet. Më saktë ata kishin bërë 3 hyrjet ishin direkt nga pas bashkisë së qytetit për shkak se kuptohet. A kishin direkt komunikim me bashkinë? Po, direkt komunikim me bashkinë. Sa po dilin nga bashkia do me kishin direkt. Bashkinë e themi tani se dikurit është ishte komiteti, po. Ishin për shkak se kuptohet njerëzit më të rëndësishëm punonin aty në atë periudhë dhe në rastin e një sulmi kishin direkt 3 hyrje, domethënë që mos panikoseshin as. Por sot kjo dhe tjetra që ndodhet tek. Po është mbyllura. Po. Janë të mbyllura, kuptohet pasi u hap si muze, kishin frikë në vandalizmat ose gjërat që mund të ndodhin. Tani të gjitha nuk janë komunikuese. Jo. Ka ndonjë hyrje të tunelit e cila është bllokuar nga banorët që kanë ndërtuar, Është një hyrje që cila të shon tek xhamia e qytetit. Atëherë kjo ishte hyrja ose kjo ishte si dalje sekrete në atë periudhë. Ishte një tunel shumë i gjatë, gati 500 metra i gjatë. Kuptohet ishte edhe i ngushtë, më i ngushtë se vetë tuneli këtu. Dhe të çonte në 2 pjesë. Njëra ose në 2 dalje. Njëra ishte pas Hotel Çajupit, që është hoteli që është në djathtë të bashkisë, për shkak se ishte hoteli më i rëndësishëm në atë periudhë. Këtu dhe tjetra do të çonte tek poshtë pazarit të qytetit dhe direkt tek xhamia. Wow, ky vazhdo ka pafund. Ishte shumë i gjatë, saktë siç thash. Por fatkeqësisht nuk është se mund të vemi dot më tutje, për shkak se është rënuar. Pse çka ka ndodhur? E kanë mbyllur.
është rënuar dhe muret nuk është se japin kanë shumë siguri për shkak se mund të shikoni dhe vetë, janë dhe të lagura, dhe kjo pjesë ka mësë shumëti. Moment. Kështu që nuk vin pjesë vizitorët. Jo, te kjo pjesë jo. Thjesht sa po ja tregojmë na jashtë. Por ka një dalje atje në fund? Po, është një dalje që të çon tek Hotel Çajupi. Është e hapur e kam fjalën? Jo, ajo është mbyllur faktikisht. Është mbyllur prej jush? Po, është mbyllur siç thash, çdo dalje, çdo gjë është mbyllur pasi u hap si muze. Por kjo është një pjesë që nuk preferohet vizitorët, duke qenë se mund ja. Po, në Afrika dhe në një nuk është tema, thjesht të tregojmë, kuptohet. Problemi këtu është, problemi kryesor është lagështia me Po, lagështia është që ju duhet të ndërhyni, por duke qenë se ka shumë vizitorë, është mund të zgjuja. Është në periudhën që ka më shumë vizitorë është vera, që në këtë tunel dhe mund ndërhyet në verë, po kurse në dimër që nuk ka vizitorë, ndërhyet duhet për shkak se gjotë të shirave është Po, ndërhyet, ja dhe vera. Si ato që pa në fillim, 3 ose 4 dyer për të mbrojtur. Shkallët që shikoni këtu të çojnë direkt tek depoja e ujit. Mund të shkojmë dhe ta shikojmë. Këto janë ato shkallët e rrezikshme, që lajmërojnë guilat kujdes aty. Këto shkallë të çojnë kjo depoja e ujit, unë kam dyer gjithmonë merak, dyer që nuk lëvizin më. Vetëm një gjë nuk kuptoj, këta që kanë ardhur në të shtatën, që kanë grabitur, këto dyer nuk hapeshin dot pa çejsa. Kështu që unë duke parë këto dyer, vazhdoj të shoh që nuk janë njerëz rastësishëm ata që vinë edhe vjedhin, janë ata që kanë çejsa. Kjo nuk shtyhet, po do. Është largur akoma, ka. Po këtu dëgjohet akoma pikat e shiut. Ku është? Direkt te kjo pjesa këtu është ndodhet depoja e ujit. Po. Kishte tuba që vinin nga kalaja, përdorej ujë shiut, atë periudhë kishin dhe filtrin për atë gjë. Dhe kishin mjaftueshëm ujë, siç thash, qoftë nga ushqimet edhe nga uji, ishte mjaftueshëm për të rezistuar këtu brenda për aq kohë sa donin ata. Ishte aq ujë sa mjaftonte. Po. Kuptoj edhe. Do të nga këtu ngjitesh. Po, këtu ngjiteshin për të kontrolluar. Unë shumë gati për të ngjitur. Faktikisht janë ngjitur edhe të tjerë. Ngjiten, a? Kush ka problem? Jo, s'ka problem. Unë vetë s'jam ngjitur se jam pak peshë më po. E kam frikë të pjesë, po janë ngjitur, e kam parë. Nuk është se ka diçka shumë pak ujë ka atje. Atëre, kjo është salla e mbledhjeve, ose salla e konferencave. Janë të asaj kohë. Po, çdo gjë, më saktë, jo sepse ishin të gjitha në këtë dhomë, po ndodheshin në dhoma të tjera, vetëm kur u hap, u mblodhen të gjitha këtu. Ku bëheshin mbledhjet? Këtu mund të zhvilloheshin mbledhjet për shkak se, siç dihet, nuk është se pati ndonjëherë luftë që mund të zhvilloheshin tamam, po ushtarët ose të tjerët më të rëndësishëm në kësaj periudhe mund ta përdorin këtë vend edhe si klasë, mund të themi, për të mësuar në një pjesë. Ndërtimi është një nga sektorët jetik për zhvillimin e ekonomisë tonë popullore, Mer Hoxha. Dhe tregonte ishin disa pamje të ndërtimeve që ishin bërë, qoftë këtu, qoftë në vende të tjera. Krimi një ndërmarrje të ndërtimit janar në 1900 dot. Krimi i ndërmarrjes së ndërtimit në janar të 1105 mungon në fund. Këtu janë fotografi të vjetra të asaj kohe. Të asaj periudhe. Kishte edhe në ndërsa tjetër andaj ishte tregonte më shumë për pjesën e tregtisë. Rrjeti tregtive. Ishte rrjeti tregtisë e tregonte për 16 qytete, 14 qytete dhe 5 fshatra. Rrjeti i tregtisë socialiste, viti 26. Po, tregonte vitet, po gjithsesi këto nuk janë në qytet 14, në fshat 5. Ose ishin, ose ishte 14 qytete. 26, me viten. Po. Me thënë, në 50-ën, u bën 65, në 60-ën 135, në Mara, deri në 78-ën. Kam vajtur 324. Po çfarë ka vajtur njësi? Ko këto kemi pasur po. Këto besoj se kanë qenë njësic në të gjitha vendet. 182, në qytet, 100. Jo, këto besoj se janë në të gjitha. Po. Jo, këto. Po, nuk ishte vetëm, ishte, më duket se ishte për të gjithë fshatrat dhe qytetet, domethënë, të Shqipërisë në atë periudhë,
si ishin ndarë, do më dhe njësit, kuptohet. Po, çdo gjë do më thënë asaj po... Është prishur nga lagështira. Lagështia më do vetë. Tani, shu bëjmë në gjitha korat. Kjo është propaganda që së ndryshon. Ka vetëm tani është me rilsa. Dhe në këtë pikë që ndodhemi tani, është pika më e thellë, mund ta themi, në tunelit është 80 deri në 90 metra poshtë kalas së qytetit. Pikërisht në këtë pikë, po. Tuneli... Tu jemi poshtë kalas së qytetit? Poshtë kalas. 80 deri në 90 metra. Në gjithë të pyes, këtu sistemi ventilimit duke se funksionon më? Jo, sot jo. Thjesht në këtë dyrë, do më dhënë që janë hapur, do më tani është ajri ri. Ajri mirë. Po. Që është kjo dhoma që ka një varsë robash të dikur? Kjo ishte dhoma e personit më të rëndësishëm të asaj periudhe, si që ishte sekretari i parë. Dhoma e sekretari i parë. Kjo është dhoma që a i thika, punonka? Po, kishte çdo gjë, që bëhen si zyrë dhe si dhomë të fjeti. Atëre kishte çdo gjë që nevojitej këtu brenda, kuptohet në atë periudhë, por fatkeqësisht këto janë të vetmet objekte. Të vetmet objekte që janë ngelur. Kuptohet. Për dhomën e sekretarit parë. Kuptohet disa objekte, këto librat, revistat, sëse janë të asaj, ishin në tunel, po disa prej tyre i përkisin asaj periudhe. Janë vendosur pas 2014-ës, kur u hapë. Ky person ishte dhe një person tjetër që ishte, domethënë dy personat më të rëndësishëm që ishin këtu, ishte sekretari i parë dhe kryetari i komitetit. Të dy personat kishin dhe telefonat në dhomat e tyre që shërbejnë domethënë direkt në rast të një emergjencë mund të komunikonin me të tjerët që ndodheshin në Tiranë. Këto faktikisht në të gjitha këto janë të gjitha dhomat. Kishte elektriciteti që vinte nga gjeneratorit e të gjitha dhomat që ndodheshin këtu, shërbente për sistemin e ngrohjes. Tamam nuk e di se çfarë përdorin për ngrohje, për shkak se siç thash, çdo gjë u shkatërua në atë periudhë. Bëjmë ngrihen qartë si ka qenë. Po. Këto thjesht janë dëmtuar në ato vite. Domethënë çdo gjë siç shikoni është siç ka ngelur, thjesht këto pjesë, domethënë kjo është dhe një dhomë tjetër që janë dëmtuar, pjesa e sheshit. Ja, ky objekt të kujton shumë. Këto prodhoheshin në Shqipëri, të shprehmë. Dhe të kujton kapelen e gjyshit, të kujton pallën e babait, të kujton çadër që vjen ndoshta këtu. Të kujton gjithçka nga një jetë që nuk është më. Siç është edhe gjithçka tregon ky tunel i luftës tonë, që nuk është më, sepse po vjen në nxehtë. Kjo është dhoma e fundit për të vizituar. Faktikisht, tuneli këtu brenda, megjithëse mund të duket si labirint, është forma e saj është më së shumti katrore, gati 80%. 80% me tunelit, dhe pjesa katrore është direkt poshtë kalas së qytetit. Pra ishte pjesa më e mbrojtur, ku dhe ata kishin dhomat e fjetjeve. Këto ishin dhomat e fjetjeve? Po. Bie që kjo është pjesa më e mbrojtur. Këto zonë stafi. Jo, në fakt. Ka si pjesë stafi. Jo. është grupi. është grupi, po grupi kujt? Këtaj grupi? Duket se është për pjesë një. Se kuptoj. E bukur, ne flasim me gjuhën e kësaj kohe, stafi ashtu. Por të do të shkruaj stafi. Ky është pjesë e kuadrit. Kuadrit. Që emrat në dyrë tregonin vetëm pozicionet. Tregon pozicionet, po. Hierarkinë është në normalisht. Kuptohet, ca dhoma ishin dhe më dhe ca ishin më të vogla. Mund edhe të rrinë në këto dhoma 2 veta, 3, ose varet si shtash në amatësia dhomës. Këtu është informacioni. Këtu erdhëm në atëra. Po, këtu ishim në fillim. Okej, se të tani e një informacionet e vërtet. Të duke si e labirinti, të duke si ku hyrë ku del, por që është i derë, është katorë, është kalas, andaj i punë dhe katakombe.
Ti më thënë që nuk e përdorni fjalën katakombe. Jo, nuk është se përdoret. Ju thoni tuneli luftës së Po, ftohtë. kështu njihet më saktë në të gjithë. Kjo është njihet dhe këtë keni mënyrën se si. Tuneli luftës së ftohtë njihet domethënë qoftë nga ne nga vendasit, qoftë nga dhe turistë, nga vizitorët. Kjo është dalja. Ky është fundi. Këte i hym. Dhe ky është një super tunel për të vizituar. Kur të vish herës tjetër në Gjirokastër, po do të tresësh ato që fqit, eja të shikosh tunelin luftës së ftohtë. Eja të shikosh një histori nga e kaluara. Nuk është prallë nga e kaluara, është histori nga e kaluara. Eja shikoje edhe më trego. Edhe diçka tjetër do të kërkoj, ti që do vish ta shikosh ose ti që e ke parë. Kur shikosh këtë emision, dhe nëse ke qenë dikur pjesë e radiolojës të 87-ës, ose nëse ke lidhje me një prej ndërtuesit e këtij vendi, ose nëse ke lidhje me një prej njerëzve që kanë qenë në këtë vend për të ndërtuar, për të punuar apo për të arsye tjera, do doja të më shkruaj në dritaretelevizion@gmail.com apo të na shkruaj në Instagram dhe Facebook të na tregosh më shumë.